Ruotë të shkuar, selamu alikum. Po takohemi edhe sonte në emisionin e Drejt për Drejt për voja që frymzojnë emision ky që shoqëron çdo të hëndrama. Si zakonisht, me ne në studio do të jetë Hoxha Nisrama me të cilin sonte do të flasim për fillimin e vitit të ri shkollor. Hoxha, selamu alikum, mirë se erdhët. Aleikum selam, mirë se ngjit. Të rogjë, sot filloi procesi mësimor, thuaj se në të gjitha shkollat fillore dhe të mesme në territorin e Kosovës, nga çfarë duhet kemi kujdes? Bismillahirrahmanirrahim. Allah në falenderojmë dhe vetëm për të ndihmën dhe falë e kërkojmë. Unë uroj që ky vit shkollor të shkojmë bartë, të shkojmë mirë, i uroj sukses të gjithve, uroj sukses e nxënësve fillimisht, arsimtarve, prindërve dhe gjithë neve në përgjithësi. Është një, padyshim, një ngjarje e madhe që ndodh në vendin tonë, edhe pse nuk ndoshta nuk perceptohet nga të gjithë kështu, por unë konsideroj që të fillohet viti i ri shkollor, të shkojnë lirë shumë nxënës të shkollat tyne, të hapon shkollat, të jetë mundësia me i pranu gjithë këta nxënës, është një begati dhe është një mirësi e madhe, që ne duhet me të vërtet jemi mirë njerëz dhe gjithmonë ta ruajmë këtë mirësi dhe ta shtojmë edhe më tepër. Mm-hmm. Edhe cilësinë e saj, edhe nivelin e gjitha. Mirë po, kur pejgamberi sallallahu alajhi wasallam u flisë sahabëve për ditë mira, u flisë sahabëve për përgjigje, atëherë njëri prej sahabëve ka pasur emrin Hudhejfe, radiallahu ta'ala anhu, a i zakon e shikon të donë këto përgzime dhe në këto të mire nga ndesa aspekt e tjera. Po, të farë aspekt? Dhe thonë të e, Rasul Allah, gjithë kjo herë që në ka ardhë, gjithë ka mirësi që në ka ardhë, dhe më thonë, në ka ndëru Zotin me tyje, me këtë Kurane, me këtë fej, a ka diqka masaj, diqka që në du me pasë kujdes, diqka. Në gjithë njerë përshim për të mire, përse për të onën pak më të erë që ka mësimin në do. Po. Nuk dua kështu me një depërdese, këtu nuk ka diqka në të kuptim që kështë diqka në rëzikon në rëgjës, alhamdulillah, po në të janë mirë, përgjësisht mirë, po duhet me pas kujdes për merut këtë begati, duhet me pas kujdes që me të vërtet të përfitohet sa ma tepër dhe të investohet sa ma tepër në generata që pridhet me marë venin dhe me vazhdu me të mëtutje. Andajmë fillimisht të themë nxënësve që të kenë kujdes me kohën. Ka fillu vit i ri shkollor, shumë shpejt do të dëgjoni se gjizotori përfundoj. Shumë shpejt do të dëgjoni se filloj tjetër dhe përfundoj tjetër e kështu më radhë. Në më tonë shikoni që kemi kaluar iso vite, në më tonë në kujtohen bankat e shkollës, kanë kaluar nësha 30 vjetë, kanë kaluar nësha 25 vjetë, 20 vjetë e kështu më radhë, po thëmë se ka qenë para, po më nej kohë shumë të shkurt. Prandaj kohë shkon shpejt. Klasët kalojnë shpejt, mirë po mbetet ajo që ke shfrytzu nga koha në këto ditë kur nuk e pasë të angazhim për mësimet. Nxënësit nuk duhet të ngarkohen me asgjë tjetër për mësimet. Duhet me i kursy maksimalisht nga çfarë lë angazhimi tjetër. Edhe në shkollë me i dërgu, por edhe jashtë shkollës me u kujdes për ta. Prandaj u them nxënësve kujdes për kohën, shkon shumë shpejt. Mos thuaj fillimi vitit edhe pak te sot fillojnë arsimtarë me shpjegu që nga dita e sotme respektin nga dita e nesërme, me fillu edhe me u kujdes për mësimet. Atë mësim që e merë, e përsërit, i bënde tyrat, ledza, e kështu më ranë nga ato që i dinë zënë si vetë si mjebu. E para po i thamë zënë se kujdes për kohën. Mm-hmm. Mos leni që me u shtresu mësimet, e pastaj në vrap me i mësu disa për të njësa me marë një nutë kaluse. Nuk është kjo mësim, nuk është kja që pritit për juve. E pritshme është që me u shëndru në student të zelshëm, të se të me të vërdet, janë të aftë që mbi bazë në mësimeve që i kanë marë të jetojnë, të kontribuojnë, të zhvillojnë, të këshillojnë, të përparojnë, e kështu më radhë. Andaj nuk është për neve rëndësishme, do më thonë, ose nuk duhet tjetë për neve, do më thonë, e mjaftushme, se çfarë note po merr nxënësi. Nota mund të jetë relative. Vlerësimi nuk është tek fundit shumë e rëndësishme. Rëndësia është çka pas ti vlerësime. Sa është kë nxënësi aft që me këtë vlerësim vazhdon më tutje e kështu me radhë. Andaj edhe po them kujdes për kohën, kujdes edhe për mësimin, është në fillim shumë më lehtë në mësim e dy i kupton mirë dhe i rënjos në kokën dhe mendjen se kur bëhen pastaj 20 e 30 e kështu me radhë. Meqenëse për të salon që më të shtira, po kërkojnë shumë angazhim. Kërkojnë më shumë angazhim e kështu më radhë. Prandaj unë them kujdes nga se shpejt shkon dhe kujdes shpejt dhe mësimet
ecin. Po, sigurisht. Sot nuk keni marrë asnjë mësim nesër, ndërsa fillon mësimin e parë, mas nesër, veç kur është që gjysma e librit shkoi, janë grumbulluar shumë mësime, tash kam i filluar, s'po kuptoj e kështu me radhë. Kujdes nga kjo. Kujdes në zënë të ndërruar edhe nga gjitha ato, domthonë që ju zhvendosin nga mësimi. Keni pas verën për dëfrim, për argëtim, për pushim, ka shkuaj e ko, tash më shkuaj e mësimit, është kuaj e zelit, është kuaj e angazhimit. Normalisht, vikendit janë ato që njëri pak dëfrejet, pak merë energjinë e nevojshme për vazhdu më tutje, mirë po letë mbetit esenca tash më mësimi. Mm. Pushim ka pas mjaft, menaj, dhe kështu që nuk ka arsuje tjetër për mos vazhdu më tutje. Andaj kujdes nga ato mashtrimet, po po luj pak, po dalë, ke dalë mjaft, ke pushu mjaft, ke lozë mjaft, tash më ka orë kohë e mësimit. Nuk prishpun nga njëherë, sa për, dhe më thonë, një loj këndelje, një loj freskije, po nga pak, mirë, po mbetet prioritet për juve në zënës, dhe më thonë, të ndërruar, student të ndërruar, edhe përse studentet fillin pak më vonë, po gjithë jenë këtu në këtë pako, dhe mbetet prioritare mësimi dhe lezimi. Sigurisht. Gjithashtu të kujdes në zënës nga shoqëria e keqe. Dhe më thonë, ndoshta vitin e kaluar, keni pas një shoqëni më të mirë. Shokë të këqi gjithmonë tentojnë më imponu, tentojnë gjithmonë me pas viktime të reja. Të kujdesemi, dhe më thonë që mos të lejojmë që shoqëria e keqe të dëmëtën procesin mësimor. Veçanërsht ata që kalojnë, dhe më thonë, nga shkolla, filore në shkollë të mesme, mm-hmm. në cikl pak më të avancuar, kujdes. Nga sot edhe ndrohet klasa, ndrohet shoqënia, prandaj edhe zakonisht unë di nga përvojat, me që po flasim për përvojat në këtë aspekt, unë e di nga përvojat se jo rëllëherë ndodhë që nxënës e zelëshëm të shkëllqyshëm, realisht të dështojnë në vazhdimësin e këti suksesi kur kanë kalu në klasën e 10 ose në nimet e kështu marrë. Bje nivelli tyre, ndoshta si shkak mund tjetë shëshria. Pikrish, kjo është pishkaqe kryesora, pën. Ka dhe shkaqe tjera, pa dyshe mirë, po një pishkaqeve kryesora është edhe shëshria. Nga se realisht ka qimi një klasë të mirë, në zënës të mirë, pa. Ka pasin shëshnit mirë, tash më ka dhe... Ka qeni motivuar dhe tash më ka ndryshuar zdo. Pa dyshe, dhe tash dhe në një shëshnit tjetër dhe këto gabana, pën. Pa dhe kujdesuni, gjithashtu në zënës, kujdesuni për shëshnit, pën. Dhe gjithashtu në zënës të nëruar, po thëmë prap, prej aso që duhet të kujdesi në zënës, është edhe kujdesi gjithashtu edhe për aspektin edukativ. Pa. Dhe më thonë, mos të mjaftohemi vetëm me informata, mirë po le të reflektan vlerësimi në arsim edhe në edukatën tonë. Dhe në që dikur nëse ka një notë të mirë në lanë caktume, ose në tërsin e arritjes e ti, le tjetë kjo e përkjo edhe në silën e ti, në edukatën e ti. Edhe veçanërish për ata që kalojnë në fazën adolescencës, në këtë fazë din të bën gabime të rëshanike, të pa përmirësushme, kujdes. Kujdes nga kjo fazë, nga së është fazën ndishme. Në këtë fazë formoheni, këtë fazë të ju gëdhendën kuptimet të rëndësishme, këtë fazë të ju, dhe më thonë, mbjellën konceptet të rëndësishme, sile të rëndësishme, e kështu më qëndrimet të rëndësishme, që ndoshta kam ju përsëritur për gjatë të rritës ajni gjallë. Pra, kujdesni për këtë fazë, konsultoni me prind, konsultoni me këtë që ka nevojë, me pedagogun e shkollës, me arsimtarë, me gjithë ata që... Që janë pjesëmarrës në këtë proces. Pjesëmarrë në këtë proces, që e njohin këtë proces, që t'ju ndihmojnë. Mos ngurani, nuk është marrë, nuk është turp me pyetje. Turp është me bëvë veprime të turpshme, turp është me e adresu gabimisht pyetjen, duke pyet për shembull dikë që nuk di më të përgjigjë, dikë që mund me të orientu, me të lejthit, me deviu e kështu me radhë. Andaj është fazë e rëndësishme, është e ndihshme te ky nxënës ndëruar tashmë bëhen ndryshime të mëdha, nganjëherë nuk i kuptoni, ju ka plan një shqetësim, një ngarkesë, një nervoz, nuk dini as çka po ndodh, janë normale gjitha këto, domthonë ndodhin, nuk jeni të parët, ju ka ndodhur aty që kanë qenë para jush, ata e dinë si shkon kjo punë, dikur keni më kandidë më disa viteve, andaj kujdes në këtë fazë, domthonë për gabimet që mund të ndodhin e që mund të jenë të pashlyeshme për gjatërit të sajni gjallë. Kjo është një farë lloj përmbledhje e disa kujdeseve që duhet të kenë parasysh nxënësit, edhe pse mendoj ka të tjera, por besoj që këto inshallah u mjaftojnë në këtë fillim të këtij viti shkollor. Është në raport me nxënësit, duhet të kenë prindrit kujdes në raport me diçka, me shkollimin e fëmijëve të tyre. Po edhe prindve ju urojë në këtë fillim të mbarë, të fillimit të vitit shkollor për fëmijët e tyre, dhe ju them kujdes
edhe ju prindër për kohën e fëmijëve. Njëjtë, ato që e thash për ta, edhe për pendlinë njëjta. Do mos u habet nga njerëz prindë thonë, nuk po filloj prim fillim ti bëjmë bar fëmijët. Le pak fillim, mos e shofar apo. Atë kuptim mbikëqyre, kujdesu, orientoje. Që nga nesër fëmiu let jetë i kompletuar i gatshëm për të shkuar në mësim. Posa të vjen me një nga nesër të fillon me zëlshmëri. Domthon, jo tek fillimi le pak apo, ne ashtu po mbillim një plokështie, një fallë dembelie tek fëmijët tonë duke u arsyetuar vazhdimisht se është fillimi një herë tek jo s'ka fillim. Ka qenë mjaft vera, tash fillohet me seriozitet. Është vit shkollor dhe unë këshilloj edhe prindë që kujdes edhe për mësimin e plotësuese të nxënësve. Nga se shkollat janë të mendërin të mbi ngarkuara jo rrallëherë, arsimtarët e kanë të pamundshëm që të gjithë nxënësve të përcjellin informatën e duhur, të mësojnë si duhet, të dëgjojnë të gjithë, të marrin për gjithë ato keq kuptime që i kanë nevojën për përgjigje, prandaj është bë gati e domosdoshme që fëmijët tonë të vijojnë edhe mësim plotësues në kurse të ndryshme, në domthon edhe në bibliotekë me lexuar më tepër e kështu me radhë, veçanërisht në lëndë që kërkohet më drejt po, sikurse zakonisht nxënës ankohen në matematikë, në gjuhë shqipe, pastaj fizike, kimike, çka do të qoftë, po edhe gjuhë tuaja, domthon këtë është alhamdulillah mundësia që fëmiu deri në klasën 9 vetëm fol anglisht mirë. Po. Pse mos më mundsu këtë punë? Sigurisht. Don edhe në shkollë merr unë kompadë so libra më gjet të avancuara do të shkollës fillore, po edhe me plotësu kët me mësime plotësuese, don jashtë mësimit është pa, një harxhim pak më i tepruar, më mirë me harxhu për kurse, më mirë me harxhu për mësim të fëmijëve, sesa me harxhu për ndoshta tesha ose ushqime që realisht ato si hungër më thjesht, si hungër më të komplikuar, më të shtrejtë ushqimin, realisht ai tërë shkon prapë nëse kemi pasur më hungër. Pra, përgjithësia e prindërve nuk përfundon me dërgimin e fëmijëve në shkollë, por ata duhet përcjellin e curinë dhe vjeshmërinë e fëmijëve tyre në procesin mësimor. Gjithsesi, po them, prindrit duhet jenë të kujdesshëm që fëmijët që domthon të rrinë gati fëmijët tyre për kohën. Unë i thash fëmijëve rrini gati për kohën, me po fëmijët mund të mohabit. Sigurisht. Unë ka telefonin e ka zëra që joshin sigurisht po. Po padyshim, unë e di, domthonë nga provojat e di që njerëzit thonë që ka filluar me luajtje një lloj Sony Play Station çfarë ato për shembull, gjysmore ka s'ka shumë më ndal para 3 orë. Kjo është shumë 3 orë. 4 orë po, ose ka pastaj shikimi televizionit, të gjitha këto janë ato që domthonë prindje ka problemin e të gati. Andaj fëmiu duhet me të gati kos, po fëmiu nuk është i aft që të pavarësohet në kët aspekt tërësisht. Nuk është i aft. Qase është i dobte ende, let zhvendoset, let domthon e hum kohën. Prandaj prindi duhet të kujdesë për kohën e fëmijës. Të kujdesu për kohën e fëmijës më tepër se për shëndetin e tij. Dhe kur këtë mund më pas si kështu. Po them kështu kurtimisht, gjithsesi. Gjithsesi. Ta kaçosh më vonë. Kujdesu për kohën e fëmijës tënd më tepër se për shëndetin e tij, më tepër se për pamjen e tij, se më tepër se për çka do të qoftë ti. Koha është më rëndsi. Domthon nëse më duhet fëmijës është që prindi realisht po realisht pa shdërson kohën, nuk pa japën si kohës, a i hum kohën pa ndonjë angazhim caktum, edhe fëmiju ka me të rëgu këtë kulturë fatkecësht të keqe, të keqëpërimit të kohës. Edhe gjithashtu i them prindërve që krasa që të kujdesen për kohën e nxënësve, fëmijëve të tyre, të kujdesen për mësimin plotësues, të kujdesen për vijimin e mësimit, për seriozitetin që nga fillimi më fillu, jo, or fillimi ka ku, më njerë që nga nesër filloni domthonë se të kërkoni nga fëmijët e juaj që të jenë të sellshëm, të jenë aktiv e kështu me radhë. Dhe gjithashtu të them prindërve që të kujdesen për shoqinë e fëmijëve të tyre, sikur thashë edhe fëmijët. Më rëndësi është shumë vëllëndëruar domthonë me kë po ulet në bankë fëmijët, me kë po rrin, po shem gjatë me kë po rrin, ka po shkon. Pas mësimit me kë po shoqërohet, angazhimet dhe përkujimin e fëmijës janë shumë rëndësi. Patjetër. Qase fëmia nuk është i aftë në këtë moshë që tërësisht dhe në mënyrë të pavarur vendos për shoqërinë. Ai mund më mashtru, ai mund më më manipulu, ai mund përshëndetje. Mund të pohet, patjetër. Mund me pas shoqërinë mbi bazën një argëtimi, një lloj barcolete, një çeshje dhe dikush më e përfituar dhe pastaj me marr udhë të këqija. Rëni gati fëmijët nga se i keni emanet. Allahu xhalla wala kam ju pyet për fëmijët e juaj. Allahu thot në Kur'an ku anfusakum wa ahlikum nara. Ruajeni veten e juaj dhe familjet e juaj nga zjarri i xhenemit, nga rruga e keqe, nga lehtësia, nga gabimet, nga dukurit negative. Runi fëmijët e juaj. Ka se kemi obligim ne ka Allahu në emanet edhe kam na pyet Allahu për fëmijët tan. Pse fëmia jot ka qenë këtu? Pse s'ka qenë i zellshëm? Pse s'ka qenë i suksesshëm? Pse kam na pyet Allahu për këtë?
Prandaj, unë nuk po them që gjithë fëmijët do të jenë shkëlqyshëm. Po më nga se është edhe tek unë kjo është pa e pamundshme dikush. Mirë, po le të ja puni maksimal. Le të angazhohet. Të gjithë fëmijët mundet me qenë domon të zellshëm në shkollë. Mund më u përpjek. E pastaj aftësia e intelektuale për të perceptuar mësimet duhet me respektu, ka që ka dhënë Zoti. Mirë po, nëse s'ka mundësi me qenë me peshë në aspektin e mësimit, ka mundësi me qenë me peshë në aspektin edukativ. Sigurisht. Në aspektin e sjelljes, në aspektin e raporteve, shoqërisë e kështu me radhë. Prandaj kujdes prind për shoqërinë e fëmijëve dhe kujdesuni, do të thotë për gjithë ato që të ka më herët, ka se janë shumë të rëndësishme. Po. Po, sa është e rëndësishme cilësia në mësimdhënie dhe ku ndikon kjo? Cilësia e mësimdhënies realisht është më e rëndësishme se sa cilësia e ushqimit. Do të thosh më rëndësishme ongër ushqim shëndetshëm? Shumë, autorza. Kjo më e rëndësishme është cilësia e mësimit. Për fara sfia. Nga se cilësia e ushqimit, edhe nëse nuk është në nivelin e duhur të shëndetit, ka mundësi që njeriu me imunitetin e brendshëm të tij e të i kalon. Për shembull, nuk kanë shumë ushqim cilësor, mirë po që e ka përcen. Nuk kanë kokë njerëz, standardet e ekonomik nuk lejojnë që me pas gjithmonë ushqim të shëndetshëm dhe ndoshta hajnë diçka që nuk ka shumë, edhe pse sot ushqimi më i shëndetshëm është pa ata që kanë standard më të domthonë ekonomik apo. Sot ata që kanë standard më të larg, ata që kanë standard më të lartë ekonomik, don shumë që fëmijët tyne zakonisht po rriten me çipsa, rriten me domthonë me çokoladë të ndryshme, me gjëra llastuese që ato gjithatë po reflektojnë negativisht në shëndetin e tyre. Po tek mund kjo nuk është tema jonë. Andaj po them që fillimisht duhet që prindit me kuptuese, cilësi ose fillim mësuesit në shkolla, arsimtarët, përgjegjësit për procesin mësimor tek ne. Duhet me kuptu se cilësia e mësimit është më e rëndësishme se cilësia e shëndetit apo se cilësia e ushqimit e kështu me radhë. Prandaj kjo është e para. E dyta, cilësia e mësimit nuk duhet t'i ngarkohet t'i faturohet vetëm fëmijët. Donë kjo s'po mëson. Ky nuk po kupton e kështu me radhë. Ai është fëmijë. Unë prap po them, ne nuk duhet me ignoru, domethënë dallimet intelektuale dhe kapacitetin e kuptimit mes nxënësve. Kjo është çështje normale, njerëzit e kuptojnë. Mirë po, nëse në tërë procesin mësimor, për dështim të saktuar, për nivel të ulët të cilësisë së mësimit, duhet dikur të fajsohet fëmiu është i fundit. Fëmiu është i fundit, që duhet më fajsohet. Kush ka pozicion para fëmijës? Pozicion kryesore kanë organet kompetente që janë përgjegjëse për mbarvojtë e mësimit dhe procesin mësimor teknik. Ministria e Arsimit, qeveria, arsimtarë në shkolla, e kështu më radhë, komisionet që duhet me përcjell, komunale, qeveritare, me përcjell këtë cilësit mësimit, në konform standardeve evropiane përëndimore që nuk dyshon askush në cilësin e mësimive të kata. Pra ne ju mene që ne duhet me standardizu mësimin me standardet nalta, të thënë, me të vërtet, realisht, imponojnë zel, imponojnë mësim e kështë më radhë. Mm-hmm. Dhe kjo, po shkon, nuk ka keqë, në po dëgjojmë, po ka trenime, ka paskoshme të arsimtarë e kështë më radhë, mirë po, edhe për cilë vërgjimit me qenë në nivel të duhur. Pra ndaj menaj që arsimtari duhet me kuptu se mos pregaditja ti e duhur, mos trejtimi ti serios i duhur i mësimit, realisht ka me dëmtu komplet shoqërinë, jo veç nxënësit. Një nxënësit shkon shkollë dhe nuk e ka fatin me mësu për një mësusit mirë, ai do të mbetit i gjymtuar gjatë tjetës tjeve. Prandaj, kur që nuk është me e gjymtu në shëndet, nuk është me e gjymtu kur që diku, sa është me e gjymtu në aspektin mësimor. Nga se realisht, aja pjesa më vitale e fëmijut, aja pjesa më e rëndësishme për të ardhë me ti, rrëllish po rëziko dhe po gjymëtot, si pasu e kujt, e një, mënej, jo sërëtet dhe pa përësit e një kujt që është përgjegjës me e ushqyf mion tonë me mësim cilësor. Pra ndaj mësimi cilësor nëmë kuptan edhe shpjegimin e duhur, edhe materialin me aftushum, edhe vlerësimin e duhur, edhe aftësin për të përgjigj, e gjitha këtu, rrëllisht e përbëjnë cilësin e mësimit, edhe të tjera normalisht, por i përmend disa pyetje sa më i pas parasysh. Prandaj shkolla është përgjegjëse për cilësinë e mësimit, fillimisht apo. Me gjithë ato instancat përcjellsa. Shkolla. Shoqënia është përgjegjëse apo. Sigurisht. Shoqënia patjetër. Patjetër. Prindit janë e kështu me radhë. Unë nëse vënë kum thon vegem edhe këtu po edhe para ditë isha me nai dhe ju thash unë kisha pasur thënë që përgjegjësit komunal që tek ne fillimisht
bashkë me edhe me qeverinë, me ministrin e arsimit. Domthonë të bashkëpunojnë bashkarisht këto qeveri, komunale dhe qendrore. Pa. Në ngritjen e sa më tepër bibliotekave në për qytete. Domthonë nuk është kurrë më pas ndërtesë e madhe me qen dhe domthonë me arrit buxhet që ndërë nuk e kanë. Mirë po, qasja e nxënësit të jetë sa më lehtë te libri i tij. Të ketë nështë trafika, të ketë për shambull venet në gushta, të vogla, i inkurajime, stimulime, shpërblimet ka paskashme, që fëmiju realisht të ketë prioritet librin. Ne nuk ju shemi për me lezu, dhe vë shumë keqë. Lezuva para dy avet, nuk dija të arave lezu vegem, dhe mund, sa si ka marra me dhe për lezimin. Personat që nuk kanë lezuar asë një libër. Nuk kanë lezuar asë një libër për mëna, një vjet, asë një libër se ka lezu. Ne e kontrolim sukses me lezu 6 libra në vjetë, paramena. Në paramena që do të dimuj kanë libra me lezu. Këtë merë është do lavëtë. Në paramena. Këto e në kategoria lezuzve të kënjevë. Nëse marëm për shumë ata që më përëndim, që ne po aspirojmë mu integru atje dhe mu pjesë asë familje, me qka Allah këna mu pjesë asë familje? Me qka? Me lojna, me dëfrime, me palavra? Jo. Atje duhet mu integru me mësim, me arsim. Kjo është e që kërkot. Gjasë ne nuk po na mungon loja, duhet më integru në familjen evropiane, por shkak se ata luajnë më shumë atje. Jo, vëllai, ata punojnë më shumë atje. Atje kërkohet punë, atje kërkohet zell, atje kërkohet lexim. Ne mendoj që ne duhet që në kuadër të këtij procesi të integrimeve, kena ministrit të integrimeve posaçme për këtë çështje. Në kuadër të kësaj përpjekje për liberalizim të vizave të vazhdueshme që shpresoj që të bëhet inshallah më përfundimisht, më në fund, shpresoj që gjitha këto të jenë domethënë inkurajim i mjaftueshëm për ne për ta ngritë cilësinë e mësimit dhe për ta bërë librin shumë më pranturve të fëmijëve tanë po edhe të prindërve. Sigurisht. Qase normalisht nëse në shtëpi nuk ka bibliotekë fëmijë, nuk ka libra në shtëpi. Ai realisht pastaj edhe prej aty fillon me u ndon nga libra. Bëni bibliotekën në shtëpi, blen libra. Po kush i lexon? S'ka gjë që lexon. Lejti aty apo. Unë di njerëz që blen libra dhe unë këto bëkja kurs kom lexu, se jam nxon. Unë po i lua aty, s'paku dëshmi për Allah se unë libra që kom lexuar. Unë ju kam ofruar bibliotekën. Bani aty. Libra zbukuron shtëpinë Allah. Sigurisht. Po është e bukur është apo? Patjetër. Vet ku ka libra është e bukur. Prandaj çdo kush në një familje fillimisht krijoni bibliotekë është bëti. Po në qytet. Le të shihen bibliotekat. Të na vjen dikush Allah, çka shaft atë? Shë çajtore, shë kafe, shë pasticeria, shë gjithë shumica ose shë vende të ngarkuara, vende të frekuentuara nga rinia, në kurse gjitha këto vetë të dëfrimit. Nuk të më që du me pasë këso, na kemi një ka pak, mirë po, vend ma të fërgjëntuara, është problema, dhe. Edhe nëse ka një bibliotekë është e vogël, nuk i plëcen kërkesë të zëndë, dhe. Nuk mund me shku gjithë në mësuat, të suni në zëndë, për shambu. Vend i vogël, një pjesë e vogël është ndonë për ta e kështë të mërë. Në që du me pasë një strategji me dhe gjithë përfrise, edhe qeveritare, edhe lokale, edhe shoqërore për me u alecu fëmijëve tanë, nxënësve, studentëve tanë, qasjen tek librin, leximin, me e bojë joshje librin, me e dash librin, me pas pran librin, në forma të ndryshme. Të rrëz, lidhëm me fillimin e procesin mësimore, kemi zhvilluar disa intervista, do të ndjekim këto, pas taj do të rikëthemi me temën tonë, në ruat e rishkua, së ndronë me ne do të rikëthemi pas këtyre intervistave. Përshëndetje, keni pru sot mbesën në shkolla, po? Po, keni pru mbesën në shkollë, dita e pare e fillimit të mësimit tyne, mërtet i kanë marrë do libra, do dishka. Unë i bi regullisht, i bi dhe i marrë. Regullisht, po, valla, se këta të prinjë janë në përpuna në për aty, e qështu që... Në sigurisht, jo si gjysh nuk hezitani me i pru? Jo, nuk hezitojmë fare me i pru, edhe me i marrë, po. Pysim voglushën, ti voglushën si kalove ditën e partë të mësimit, je gëzu që filloj mësimi? Po shumë. Dhe si kalove këtë ditë? Mirë. Ka marrë malli, ka 2 muje gjysë, keni ndërprej mësimit, ka marrë malli për mësim? Po. Sigurisht ke shohë që cilat ka marrë malli me i pa? Po. Dhe a mbajtët mësim sot ditën e para, po vetëm jeni njoftu me plan programin? Jemi njoftu me plan programin edhe i kena marrë në librat. Pas një pauze, 2 muje gjysë, a ke vështirë më këthy tash mësimit, apo ke ledzu gjatë verës librat në të rëshëm, ke qenë e gatshme me a fillu mësimit sot? Jo kone e gatshme për me a fillu mësimit sot. Salamu alaikum. Alaikum, salamu. Sot, keni pru djallin shkolla, po? Po. Dhe si pëndini jo si prend? I entuziasmu ma shumë se kë. Apo? Po, viti i dytë është, klasa i dytë i këtina,
edhe po nina krenor, shumë krenor. Dhe sot keni ardhë me dyt, djalin klasë dyt, i vogël, të bogati. Po, kjo inshallah për të mirë, besoj që kam u bëj mirë. Atëherë pyesëm edhe voglushin, se e ke emrin voglush? Djar. Në cilën klasë djar po shkon? Në dytën. A të ka marrë malli gjatë gjithë verës me arë në shkollë? Po. Dhe të ka marrë malli shoqërinë me i pa? Po. E keni marrë librat, jeni bogati? Po. Po i keni marrë librat. Po gjatë kësaj kohë sa ka qenë vera e gjatë pa mësim, ke lexuar ndonjë libër, je bogati për këtë fillim vitit shkollor? Po. Zotri Hyseni, ju janë arsimtari gjuhës Shqipe, si filloj ky vit i ri shkollor sot? Filloj mbarë, mendojmë, filloj mirë, pak rëmuj me voglëshët, ma parësysh faktin që kureshja ta i bënë, t'i afron shkollës, më ndryshë se gjenata tjera, shpjala për fëmijët e klasës parë, për ndryshë në simsimdhenë si klasës 5, e klasës 6 dhe të 9, e fillu mbarë, e fillu mirë, i shpërndam libra shkollor, ato që i kishme marë nga të tërija komunale arsimit, patër munges librave, po i shpërndam ato që i patëm të tjera. E nevojshme, thatë se në shpërndarë librat dhe janë bërë përgatitjet e nevojshme për këtë fillim të vitit të ri shkollor? Shumica e punëve janë kryer, do më në shkollë është funksionale, janë regulluar disa klasë, janë lyer, janë pastruar, janë shtruar disa dyshemi të reja në të klasë kur ka pas nevoja të shtrohen, janë shpërndarë atë libra që ne kemi marrë nga komuna, si që thash, e kemi këthyrë raportin për atë libra që mungojnë, pritet fornizohemi së shpejti me librat që mungojnë dhe i tash. Për gjithësi, fillimi është i mbarë, dita ka nisë mirë. Janë të entuziasmuar nxënësit për ditën e parë? Kisha me i vequ klasën e parë, ata janë që e kanë bërë këtë ditë më të veçantë, të tjere dhe kanë një përvojë pak vjeqara sa do qoftë, për shembull si kujdestari klasës 7 tani, ata më veç din regullat e shkollës, din ato gjërat bazë. Unë i kam shpërndar librat sot një piesë, piesën tjetër kam shpërndar shumë të në të shtunë, kam dështë të përgatis nxënësit për këtë ditë pak më mirë, për ndryshe mirë është gjithë ka ditë, ashtë ka shkonë. A do tjetë sfit kurikula e rejmë si më dhënjes? Për ne klasë të 6 dhe të 7 jo, sepse ne jemi me kurikul tashme. Klasa e parë veç hynë tashme kurikul edhe para dyta veç tashme është një kurikul duke përnu e si për. Sfit nuk shëndu një sfit, nuk është diçka që nuk mund të arrijet, do pak më shumë punë, pak më shumë përkushtim, edhe me angazhimin e përbakshët, si më dhënës në zënës, do t'ja arrijin bashkë pa tjetër. Pushimi më shumë se 2 mujor prej fundit vitit kaluar shkollor dherën këtë fillim të vitit ri shkollor, sindikon edhe tek nëzënsit edhe tek vetëm si mëdhënsit, kriot një loj shkëputja apo janë të angazhuar fëmijit me detyrat ndryshme apo punime ndryshme që tjenë të freskët dhe tjenë të mos, po, tjenë nga të shumë për këtë fillim të vitit shkollor? Fëmijët ndoshtë edhe ka nevoj për një pushim t'il, një arsimtarët e gjuhës nuk kilema të pushojmë si që të duan, i angazhojnë për të mirë sigurisht, edhe marë parasysh faktin që përsëritja është nënat mësuarit, ne i mbajmë, po thonë këta kolerat, pa përdore këtë gjuhën, që të regonin popullore, enë pak me oqenë me mësim, edhe ata jenë, edhe gjatë pushime verore, sepse i angazhojnë me lektyrat ndryshme, edhe janë rjedhën e mësimeve, po ne mësimëdhënës nuk kemi ashtë pushim sa më ndohet në publik, ne pak më pak, e kemi fund vitin që duhet përmbyllur notat e duhet dërzuar ditarët e ka jo pak pun, pas ta edhe pjesa tjetër e fillimit vitit që duhet një pak më herën pun, për të përgatit me plan programe konkrete, tash me kurikul duhet një bashkëpunim më tjetër, pak më i veçantë, më specifik mes kolegve për të përgatit kurikulin në përputhje me ato që kërkohet, për shembull në fushat të lëndeve, lënda fusha e komunikimit, gjuhë dhe komunikimit, kërkon bashkëpunim mes tre simtarëve, gjuhë shqipe, gjuhë angleze dhe gjuhë gjermane, pra ne duhet bërë bashkë, duhet hartojmë planin konkret, planin vjetor, planin dy mujor, ditorin dhe kështu për të arritur ato që kërkohet me kurikul. Dhe i përmban atyre detyrave apo veprave që këni dhënë të ledzojnës, apo duan në zënë si të kenë tamam pushim të mos meren me ledzim apo detyra ndryshme? Jo, në zënë si të miren e përfilin kërkesin për moston dëtyrën e dhënë nga mësimdhënësit, atë bile edhe lexojmë pak më shumë që u japim. Për shembull, këtë vit unë kam angazhuar vetëm me një lektyrë të detyrueshme, më thonë, edhe dy tjera ose tri, varësisht nëse duan ata të lexojnë edhe sa, edhe sot kam marrë vesh që kanë lexuar. Edhe ato të cilën ngon, po, domthonë janë entuziast, janë nxënës të mirë të dijes, po, për të lexuar. Nuk përtojnë fare. As pak lutem. Atëherë pas këtyre intervistave, rikthehemi në studio me Hoxhën Isramën, do të vazhdojmë të flasim për fillimin e vitit të ri shkollor. Hoxh, pam një entuziazëm për fillimin, për ditën e parë të fillimit të procesit mësimor.
Po alhamdulillah, kjo entuziazm është përgëzues. Mendoj që është mirë. Mirë, po kjo entuziazm duhet më përkthy në zell, në punë, në angazhim, mos të jetë vetëm një emocion, mos të jetë një eufori, por të vazhdohet me tutje, nga se viti shkollor nuk është një ditë as një javë, por është 8 muaj kryesisht. Prandaj dija e ka këtë problem. Domthon dituria, nxënja e dijes e ka këtë problem se kërkon domthon një dinamizëm të vazhdueshëm, jo eufori të fillimit, pastaj më u fik dhe më shku duke u shkri, jo kështu. Prandaj e përmemoj të veten që tha arsimtori in brana trendit të leximit vazhdimisht, domthon duhet me kon bajgi inkurajum i përkrahun, me pas mundësi, me pas rrethana që të stimulojnë për lexim, për mësim, për zellë kështu më radh, duhet me kriju në për shkolla një ambient konkurues dhe garues për të mirë, që të shpërblehen të mirët, të vlerësohen të mirët, mirë po të këqijet jo të dëbohen, jo të ignorohen, mirë po të ketë gjithashtu programe efikase për edukimin dhe për inkuadrimin e tyre dhe për rikthimin e tyre në nivelin e durit të mësimit, po padyshim. Andaj mendoj që gjitha këto janë vëllai sfida, nuk është letë me bo, Zoti ju ndihmoft ata që janë pritur për këtë çështje, mirë po nuk kemi të rrezikje. Ne nuk kemi opsion për rreth të mësimit. Sigurisht. Nuk kemi domoshta unë konsideroj mundë që ngabim mund të jam profesionist i këtyre fushave, po mbi bazën sa që spaku kemi lezuar, po shohim si po zhvillohen vendet dhe si janë zhvilluar vendet e mëdha, domethënë e shohim që faktori ekonomik, zhvillimi teknologjisë, gjitha këto kanë ardhur si pasojë e mësimit. Domethënë nuk ka ndonjë vend i zhvilluar i cili e ka ekonominë e zhvilluar, e ka ushtrinë e zhvilluar, e ka sigurinë e avancuar, mirë po mësimin e ka Zartolet, po. S'ka kështu, nuk gjenë, po. Domthonë gjitha këto vende që i kemi ne, domthonë aspirat me integru dhe me u bë pjesë asaj familje, gjitha këto vende e shohim se investojnë hatashëm, domthonë shumë në arsimim, i kushtojnë vëmendje të madhe arsimimit dhe gjithashtu domthonë kanë me të vërtet plan programe mahnitse si menzir edhe atë nështa aftësinë e fundit që ka fëmiu për me e përkthy pastaj në zell, në arritje dhe në sukses. Po, për dallim prej atyre statistikave që shumë prej të rinis nuk kanë lexuar asnjë libër gjatë vitit fundit, arsimtari e cek ky se nxënësit kanë lexuar madje më shumë se çka është kërkuar. Po tash unë domethën nuk jam ai që domethën kam bërë studime dhe analizat, pa. Ose ai që kam qef me konë larga saj. Unë po gëzohem shumë me këtë lajmë. Mund tjetë lajmë përshka këse vjen për një shkullet caktume, klaset caktume, mund tjetë diqka e tilë, mirë po statistikat dhe anketat të regojnë me dëvërtet anë shqetsuse. Unë e di, dhe më unë kam pasë rastin edhe me ne dhe më taku edhe me profesorët e Universitetit i Prishtinës të se dhe thonë se gjuha Shqipe është me të vërtet për keq ardhje niveli, domthon, që e kanë studentët. Ka problem. Domthon, një student i cili pritet nesër me dalë intelektual, shohim se nuk din ndoshta si duhet me rregulla gjuhës Shqipe. Edhe drejtimet profesionale është dashur ta fusin si lënd të detyrueshme gjuhën Shqipe. Për shkak të defekteve. Pse prej ka vjen kjo? Sigurisht. Gjuha është çani rëndësishëm vëllai. Na unë nuk e kuptoj këtë punë. Na flasim për gjëra pa standarde. Po. Mirë, a duhet na më dorë vënën tonë? A duhet na më dorë vënën tonë? Na shpresoj të duhet më dorë vënën, po mirë vëllai. Nëse se don gjuhën e vënit, nëse s'punon për gjuhën, çka kemi dorë këto? Po shumë njerëz ashtojton se janë profesionistë të një fushë të caktuar ku nuk kërkohet ndoshta një nivel po i lartë komunikimit dhe gjuhës, i gramatikës, i na vegem nuk po flasim. Ashtojton kjo, nuk po flasim për zbërthim të detajzuar të analizës së fjalisë. Për shkak me ditë ato gjitha ato e harrojmë na normal. Po. Mirë po, për shambull, a ki po ku paskojnë nga njerë, mund tjetë edhe qeveritarë o lapët, kur të nëzirë në postim, për shambull, ta shumë po problem se Facebooku i qëtë gjitha, apëton, a i Twitteri i qëtë gjitha, një postim e bën në Facebook. Vë gjitha shojnë nivellin. Po të merë është ajo lapën, pa nësë po flasë për asë vetë nuk për të nëse, asë di që kemi nevoj gjithë me investu, pa. Mirë po flasë për një, dhe më thonë, gadishmëri, për mu shprej shqip si duhet, me shfru shqip si duhet, spaku për nivel të pranushëm intelektual pa. Që e pretendojmë. Në nën tjetër, do më thonë, me një profesor kam lejtë për dësë kua, do më thonë, thot,
kemi mbledh studentët e gjitha, domthon Degu kanë pasur edhe seminare, dhe thot seminara trajnimi nuk e di çka ka qenë, s'është rënë sertifikat tek fundit. Po thot dhe pyetja ime ime e parë, valli profesori mund të rregon tek kështu. Një profesor respektuar, s'është rënë si kush ai në Universitetin e Prishtinës, thot unë thot u bëra pyetje nxënësve. Studentëve, jo nxënësve, studentëve. Dhe këta ishin të përzgjedhurit e fakulteteve të tjera, domthon. Por të marr pjesë në trajnim të caktuar, domthon. Ju thash, a ka mundësi që të bisedojmë për librin e fundit që e keni lexuar dhe kur ka qenë kjo? Tha, mund të para. Është gënjyse. Prandaj, para. Ose nuk kanë gjithë dukur, më mund të hoqë mëse të prosë nuk nuk ka qenë. Po. Jo, jo, jo. Jo, jo, nuk po flas vëlla me lexë, na po flas me standard. Na duhet të pasni standard. Sa duhet me lexuar student? Gasaj të punë s'ka vëlla. Unë nuk po flas për shkakun për do të më lezu një njeri që është në punë. Ai ka punën. Ai ka një punë. Edhe do të më lezu. Me po nuk mund të më lezu sa një student, normal është. Sa ai ka 8 orë punë, është i lodhur, ka angazhime dhe ka familje, është diçka tjetër. Studenti çfarë punë ka? Nxën çfarë punë ka tjetër? Po s'më lezu valla. Tash në këtë ku lexohet. Tash në këtë ku merr. Disa libra tash lexon, nuk i lexohet tash disa libra. Nuk i morë tash informata. Nuk u paitë tash me dije caktuar. Ski mora da kërë më lopë, sa e shkan, jetë është obligo, të imponën kërkesat të reja, në duhet me pasë informatat tjera, e me esë për para. Dhe du më thonë që, unë e për vetë i konsideraj, lësë zotën që unë e posë gabim. Unë nuk po flasë, dhe unë asë për diqka, dhe unë larga saj, në të kuptim, këqadashës, asë, jo, për, po diqka që po mbrenë, po mështetësën, për diçka që më të vërtet po ndi dhimbje për këtë gjendje apo. Pra nuk është i kënaqshëm niveli. Leximi është nuk është i kënaqshëm, po është shqetësues apo. Unë kështu konsideroj. Leximi është shqetësues. Domethënë, ndas shkopët në për libraria sa shesin libra, ndas shkopët në bibliotekë sa mirë libra, ndas shkopët domethënë në për shkolla sa lexon libra e kështu me radhë. Unë nuk po flas me lexim librin e shkollës. Tamam puna ato mos më lexo. Unë po flas lexim intelektual për më formu. Libra që për shkakun duhet niveli i tillë shkollor me lezuar të libra, me kalu këtë punë. Prandaj kjo është valla, kjo është apo. Dhe duhet më pas më tepër fushata vetë diskutuese për lezimin. Në forma të ndryshme, unë nuk di ato si bëhen ato. Unë nuk jam ekspert, ka eksperta. Si joshin e vin për lezim. Për shemb, si e bën interesant valla. Aplikacione në telefona që s'po këtu, me pas librat elektronike, të ngjashme. Po gjithçka që do koft. Apson, edhe kuize, gara, ku paguat, paguat në shtrajt, paguja. Pas nuk prish punë. Ka mundësi kjo punë, apë. Ka mundësi, nuk përsa që imi në drejtje që nuk ka mundësi një qeveri me siguru shpërlime, për shambull, apë. Pa dhe një kërë më jadon, apë. Pse mes më jadon, lezusit më të mirë, apë. Për shambull, apë, që forë më ndryshme të caktume. Në shkolla, me u bo, për shambull, gara të tila për ledzime, për analize, për mos të asim për aspektin vetar, fjale e parë që i karë për konshë leza. Pse? Me qindra e mirët dispozita ka në Kur'an Allah. Ma dje, pejgamberin për shka karë? Për një mësu njërë me besu. E pse fjale e parë për leza? Nuk është fjale e parë leza. Fjale e parë nuk ka besa. Po fjale e parë është leza. Leza. Kësë s'ka më besim kvalitativ, që cindru, nuk mund është. Vëndin këtë ku, të këture sfideve, të këture dilemeve, lëllë filozofie, e kështu më radhë, nuk mund është mbjetu. Nuk mund të qëndroj me rezistu gjitha këto ndërime pa lezu. Duhet lezim. Po lezim i kontrolluam. Jo lezo çka dush ti dhe ku dush ti, ngasë mund të më psu. Si kurse më marr për shembull medikamente pa konsultim me mjekun. Se po më dha mundikun, unë më dëmtu. Se më prish lukthën me lëkina kurse çfarë apo. Mirë po, lezim të koordinuar. Lezo. Ka çdo nivel. Unë e di për shembull për aspektin fetar. Dietarët shumë vëret për tash profilin tim si hoqja. Kan ka libra caktuara vegem që thotë ky nivel duhet më lezu kët. Këtë pjesë duhet me zonë, pasaj kërët e kjo, renditje. Edhe gjitho profil ka kështu apëtën. Si një kategorizim pra. Pa tjetër, nuk mund është librin që rëdojt me zonë, klasë 7 me zonë të ashtë fakultet e lopën. Ka kërëja punë. Ajë, ma mirë me zonë që të dikush, se të punë ma mirë dikur se heqë, mirë po ku e bëjmë punën kështu apëtën pasaj. Nga se nëse e lezën librin e klasës 7, e klasës 8, e lezën vitin e 2 ose 3 fakultetit, është mirë kjo. Mirë po ai lezim do tjetë në logaritë e një lezimi tjetër që rëdojt me zonë këtë nivel. Së mund është 2 me lezuam. Përndaj me dhe që duhet lecim. Dhe one përshqyto rrasë në këtë fillim, të këtë vitë shëkur, të apeloj të këtë gjithë, që të mobilizohemi, prind, arsimtar, qeveritar, hoxhallar,
çdo kur që ka ndikim, nxënës, studentët, të gjithë, të mobilizohemi që të jemi një shoqëri e leximit. Një shoqëri e lexuesve, jo shoqëri e analfabetizmit. Nga sot nuk është analfabetizëm ai që nuk di me lezu ABC. Jo, kjo ka marrë fund, ka kështu të, po sot mene që analfabetizmi ka marrë një kuptim tjetër. Po, cilë është kuptim? Ka marrë një kuptim tjetër, domthonë standardi i ose kriteri i vlerësimit të njerëzve në këtërim është ngritë. Nuk ka më kjo për. Sikurse edhe çështja e vërfnisë. Po, para shumë viteve ai domthon nën vijën e varfnis me tu njerëz ka qenë të tash të standard për shembull. Po, që mund më kon tash diçka më e lart ka se me të kaluam po prapë i varfën. Që në kohën e kaluar se kon i varfën të para. Se ka qenë të standard. Tash më ndonë me lezim është e njëjta. E njëjta, nuk ka as njëjtë sikurse përpara për shembull, din me shkruaj me lezu. E mirë. Jo, tash nuk ka as mburrje. Më thon që në zonën tonë din me lezu. Kjo është marrë më thon kështu. Edhe qka të tërë qka, që a këna bona të tërë qka, po nëse si kemë të me lezu ose me shua. Mirë, po, qka po lezojnë, sa po lezojnë, e kështu mërë. Pa. Në dhe menaj që është më rëndësi kjo shumë, dhe është e kërkuar që në këtë edhe të investuat më tepër. Fillimit të vitit të ri shkollori kushtohet një vëmendje, qofë nga prindrit, mediat, politikanët, por sa është mjaftush me kjo se pastaj sikur po zbehet paksa kjo entuziazm, kjo vëmendje. Unë e cilë këtë mene që është i arsimit nuk duhet tjetë e ndëllidrë me entuziasm, me eufori. Kjo është proces i vazhdojmë që kërkon gjithmon aktivitet, kërkon gjithmon vullnet, kërkon gjithmon ambicje, kërkon gjithmon angazhim, zel, investim e kështë më ratë. Kjo nuk është sot edhe nesër pasaj me shku duku fikë. Kjo është e parë. E dyta, unë shpresoj që nuk duhet të lejojmë ne që, dhe më honë qështje e nëzënzve tonë me dhe të përdoret politikisht. Don të bëjë reklamat caktuara, filloj u shpëndan libët e pastaj kjo është tek fundi një fillim. Çka po thotë apo? Nuk duhet kjo të jetë për shkak një lloj eufori ose një lloj entuziazmi prit ndonjë si fillim entuziast e çon fëmin në shkollë e përcjell një javdit. Pastaj fëmia ka psu rrugën drejt shkollë, shkon vetë nëse për të më shku, për të më e shoqëtu fizikisht fëmijën apo. Në rregull, nuk do të mëson duhet me përti fizikisht apo. Mirë, po me përcjell dhe me mbiqyu ndysh është e kërkuar. Prandaj mendoj që nuk ka nevojë që tan vitin tash të ketë kompozitet për fillim, gazet tash, edhe s'është interesant pas një muaji më thon fillim vitit shkollor. Pastaj e merr, mirë po, kjo nuk do të mëson se edhe duhet me lënë anash këtë proces. Gjithmonë duhet të jetë prioritet. Unë konsideroj se arsimi, domthonë, në gjitha nivelet, fillore, të mesme, të fakultetit, po në nivelet akademike, duhet të jetë prioritet qeveritar, prioritet i drejtorive komunale, prioritet i shoqënisë e kështu me radhë, nga se pamësim, parësimim realisht, çdo aktivitet tjetër, çdo arritje tjetër është e pakuptueshme. Po, hoç kur jemi këtu sot flitet shumë për rëndësinë e investimit në arsimim. Si duhet konceptuar këtë? Po, unë mendoj që duhet të jetë koncepti i investimit në arsim duhet kuptuar në mënyrë më gjithëpërfshirëse. Në jo vetëm aspekti material. Kemi investuar në arsim, kemi qenë ka shkolla. Kemi investuar në arsim se kemi pësit kaq banka. Kemi investuar në arsim se kemi shpëndon libra falas. Dhe kaq, kjo është investime. Ose hajde po them edhe dy gjë më tepër. Jo, edhe më tepër. Investimi në arsim nuk kupton shumë më tepër se kaq. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam domethënë ka thotë Aisha radhiyallahu ta'ala anha, e kishte të thënë që një informat, një mësim me përsit 3 herë. Pse më vokit punoj? Shkurt i ka pos. Mirë, po dini sa është bindë se edhe njëri i cili realisht aftësin e mbamajnë dorit dhe të kuptuarit se ka një vinë e duhur. Në regu, kjo me tri herë s'ka qare pa e kuptuar. Kjo është investim, nga dishmëria jote, për me kuptu të gjithë në zënës, atë që kërkot është investim. Nga se nuk investuar që me para në arsim, investuar të edhe me kohë. Daje kohën tënde, investuar me mund, investuar me autoritet, gjitha këtu investime që duhet bërë. Investimi në aspektin edukativ, investimi në aspektin e sigurisë në shkolla. Pra sa kemi investuar që shkolla të jetë e sigurta? Sigurisht. Mos ketë dhunë, mos ketë rrahje, mos ketë probleme. Mos ketë drogë. Mos ketë, kjo është qetësuese që në përbora të shkollës të gjeni shpritca të drogës ose të përqoshës. Narkotike kështu më. Kjo është merr. Sa është investuar në këtë drejtim? Nuk po që nuk po investuat. Mirë po, a ka hapësirë? Ma tepër. Andaj mënej që është situat, është kërkesë, domthonë më gjithë përfshise. Është diçka më komplekse sa që ne mendojmë, investimi në arsim. Jo veçtisht investim material, para.
investim në çdo aspekt apo. Dhe në këtë investim nuk duhet me kërku veç për një organi saktum. Duhet me investu në arsim edhe qeveria, duhet me investu në arsim edhe sigurisht drejtorit komunale për katse, për këtë arsim. Duhet me investu prindrit. Jo prindja ka ble librat fëmijut, e ka ble çantën më shret bukur, teshat e mira, patikat e mira, kupuzët e mira, e ukur. Jo, no, jo. Investim me investu me apru mësuesit të shtëpia. Me investu, me shiku, nëse ka nevojë për shembull, me lënë kaq pak buxhetin familjar, ndoshta më mënyrë, më thon pak më modeste, më ushqy ose më vesh prish punë. Po që më shumë me kursu që fëmia më pas mësimi është konkurs, më mësu anglisht, më mësu matematikë, më mësu gjithë ato. Kjo është investim i duhur, gjithmonë, investim i vazhdueshëm. Me investu edhe hoqëllar bashkë islame. Me investu që në përxhamia, domun të ketë më tepër ligjërata, në për hutbë, në për vëdësuese për arsimin, për mesazhe drejtuar prindërve, mesazhe drejtuar arsimtarëve, mesazhe drejtuar nxënësve. Nga se ka aty në xhami që gjitha kategoritë i kje. I kje arsimtarët, i kje drejtorët e shkollave, i kje prindit, i kje nxënësit, i kje gjithë. Shfrytëzoje foltorën dhe dërgoj mesazhet e duhura për këtë çështje, veçanërisht po në këtë fillim të vitit shkollor në shumë aspekte. Ne kjo është investim. Sigurisht. Unë nuk kam mundësi të investoj në aspektin material, më çu parën në shkollë. Nuk kam këtë mundësi. Po kam mundësi të dërgoj mesazhe vetësuese që kontribuojnë këtë. Po, andaj unë mendoj që investimi është më gjithëpërfshirës. Do edhe në aspektin e llojit të investimit është më gjithëpërfshirës, por edhe në aspektin e kategorive që kontribuojnë këtë investim është më gjithëpërfshirës. Jo me privatë për qeverisë, jo me privatë për komunës. Çka ka po komuna? Në rregull, ai ka përzitë veta të investimit. Ti çka ke bërë si prind? Ti si shoqin që ke bërë? Ti si intelektual, ti si hoq, ti si prift, ti si mjek, kur do qofte, çka ke bërë për me investuar në shkollë? Po unë s'kom qasje në shkolla, s'ki qasje në shkolla, në shkollë s'ki qasje, në regull, kjo diçka të drapo. Mi pa, a ki qasje në fillën vajnë me folë po, a ki qasje këtu me po, pa ne gjithë kene mundësina, pa ne unë, po thamë vartimisht, me kemë e lëndëruar, që shoqënia dhe vajnë dhe armi është përgjësi e të gjithë dhe. Dikush ka mundësi, dikush ka përgjësi pak ma tepër, dikush pak ma pak, dikush ka kompetenca ma shumë, dikush... Kjo është qërë tjetër, mirë po, fakte që dikush ka ma tepër kompetenca, nuk e liran nga përgjësia atë që ka ma pak kompetenca. Gjithë ne mune me bovë. Pa ne, mos të pretë prindi, që ka ka me bovë ministria. Mos të pretë ministria, apo shkolla që ka ka me bovë komuna. Mos të pretë komuna që ka ka me bovë mësi, të gjithë, nga se të ke fundit, të ka lau kemi me dalë vetë. Gjitho kush kompeton të ka lau përgjësi. Andaj u menaj që aspekti fetar në këtë retim është mund tjetë shumë efikas dhe shumë i rëndësishëm. Në këtë retim, do mënë që ne këtë pun të lidhim me përgjësi para Allahut, para se me lidhim me përgjësi para njerëzve. Ndështë ta ke mundësi me raport caktum, me arsëtu një munges, mund është përshem me kamuflu me kërët e qëka informata, me statistika, këshumar, me dhe me dojnë shumë i sukses shumë në fund. Mi po, mos me qenë shumë realisht. Te ke mundit graduash, shpëton, shpërblesh në këtë dunja nga organet kompetente si i zelëshëm, si punëtore, kështu më rrëtë. E që ka i thush Allah të manduar, për presin që ke marrët. Për gjithdo kusht në aspekt në vetë. E mëna që kemi nevoj të jemi më të përgjeshëm. Kemi nevoj që këta fëmi që i kemi dritën e syjve, mirut, vallaj, për këmatë, shumë atepë, në gjithdo aspekt, Në aspektin moral të tyne, aspektin fetar, aspektin arsimor, aspektin edukativ, aspektin shëndetësor, gjitha këto. Domthon në shumë aspekte kanë më mobilizu. Ne kemi pranë shkolla, për shembull, pranë shumë shkolla, janë hap për shembull kiosë të vogla, shesin sendviçe, shesin skonkodë, ne fitojnë njerëz. A ka dikush ato që kontrollon për shembull vazhdimisht? Ku pas kohë? Kontrolla shumë më të rrapta se që kontrollon të njëjtat dyqane në qytetet e poshtme. Gjasë për fëmijë duhet standarde shumë të ndonë të pastërtisë, të ushqimit, gjithë ato. Ne për dyqane të tjera pranë çka shit zot jap. Më tepër është ako gjëra të pashëndetshme së gjëra të shëndetshme, me imponu ushqim të shëndetshëm aty apo. Prandaj gjithë më përkujdes për të gjitha më përkujdes. Sigurisht. Do të thonë po shohim që pse sa ka ligje për shkakun që nuk duhet pas bastore afër shkollave, në çështje të shka kështu shikoj për shkakun. Gjen bastore aty afër, pse dikush ka rrit për shkakun me një përes komunal të më korruptu fatkeqësisht, edhe ka mbet aty. Dhe fëmijë duke kalu unë e shoh fëmijë vetë duke i jetë, është komplet automat, unë kam pa fëmijë duke dalë, duke i jetë. Po, në vërtetë. Çka do të thotë arsyeja që ka hija atë? Nuk kurthot, po ka hija thirr dikon. Ku e dendi ka hija thirr dikon? Lajra të fatit, bashkë shumë ska po. A të merr kjo punë kështu? A më naçi investim mbar popullor. Investim nga të gjithë anët i cili synon me erujt këtë fëmijë. Po. Me erujt kët far që nëse e mbjellim ku duhet, nëse e ujitim si duhet, nëse e rrum si duhet, valla kemë pas të armë ndërtueshme.
patjetër. Të rrugëtoj për mbyllim këtë pjesë të këtij emisioni, do të rikthehemi me shikuesit tan, ndërruar të shikues, ndërroni me ne, do të rikthehemi me telefonata dhe pyetjet tuaja. Atëherë të ndërruar të shikues, jemi drejt për drejt në pjesën e dytë të emisionit. Përvoja që frymëzojnë, do të mirëpresim, që nga ky moment do të mirëpresim telefonatat dhe pyetjet tuaja përmes numrit kontaktues që do të shfaqet poshtë ekraneve tuaja televizive. Derisa të arrijë telefonata e parë, do të lexojmë një pyetje nga mesazhet. Thotë një shikues e di se mestët thotë janë një ditë për vendasin dhe tre për udhëtarin, por nëse kemi marrë mestë dhe jemi nisur në udhëtim, si duhet llogaritur kohën e mestëve? Koha e mesteve, do fillimi i llogarisë kohës së mesteve, do të thonë nuk ka dallim mes vendasit edhe mes udhëtarit. Andaj dietarët kanë mos pajtim kur fillon me u llogarit koha e mesteve, disa thonë që nga koha kur e prish abdesin. Donë se ke pas abdesin, ke vesh mesat, ke bënë një porosë mesat ose pavarësisht për njët, do të thonë e ke prish abdesin. Për atë momentin do të thonë deri 24 orë ose 72 orë. Disa thonë që nga koha kur do të thonë i ke përdur herën e parë afton. Do të thotë muzikë prish abdesin në orën 12, po ti herën e parë i ke përdur në 3. Tash kjo në 3, 24 orë në 3, jo në 12. Jo kur e ke prish, po kur ke marrë. Umërej që logjikisht, fillimisht sipas argumente, po logjikisht, për të thënë se është lehtësim, atëherë duhet me llogarit koha e përdorimit prej kur të përdor. Po. Nga se ato janë për mu përdor. Dhe bëhet fjallë për kozgjotin e përdorimit të mesteve. Dhe përse bëhet fjallë për kozgjotin e sa kedit me i përdor meset, atë duhet me logaritë që nga koha e pare përdorimit. Ka se nësini përshon ka prish abdes në ora 8 mëngjes, e si ka përdor meset deri në ora 3, drejken dhe atër ju ka bo mundësia me falë. Për nësa është koha këto që ty të ka shku hoqë pa kur gjë, e kime... Skadona e ko pa asni mundësit përdorimit. Për në e logaritë 24 orë nga koha e pare përdorimit si vendas, e edhe si utarë 72 orë nga koha e pare përdorimit. E ke përdorë në vend tonin, për shambull, në ora 3 i ke përdorë, apëton. Edhe tani, diku në ora 7-8 i njësë përdotim. Ta është i ki 72 orë, në onë, pe orës 3, kër i ke përdorë herën e parë, s'ka dënë e fati i mjeste. Qartë. Do të mirë presim telefonatën e parë për emisionë në sëndëm. Alor, Drani. Selam aleikum. Aleikum selam. Zoti më moft, e kam një pyetje qetësuese. Po, cila është pyetja ime? Unë vjen një për hoxhën të nderuar që flet për mësim, edhe është edhe tet fjalët e tij na filluan me edhe në barë në vendin tërë, po një punë që kam unë pak unë bërëngosi që nuk po fletë asë një hëgjë edhe asë një njeri i tërë jam i qëtësuam për hëgjën njerëzit që një shkuë zëti ja u pranoht ja u rabinale min Allahi i shola nuk ja hup munin që ka u bu me prisat tën me hëgjëlar tën me uvhesit e tën cërët i qojnë njerëzit e pagojnë ka 4.000 euro edhe nuk i mushin obligimet si matëme e se rëme e mhaldi e rëme e mhaldi në kësh mundet me mdohër për 4 dit mirësu me dinëm po më interesan me me edhe nëse e shoj me dinëm për 4 dit a jëm kësirë që të dëmë shpërblime që i kanë pagohë për vëjtë. Pa, në qartë? E shto, kisha bo apel. Kisha bo apel në kejtë rrëzën të kështurë ka ko mëslimon edhe nësa dhe të mëtoj dhe të mëtoj se qysh më pagohë me shqirë, me flej, me kejtë edhe më imoj me kësirë edhe ma shkurtësirë se një shkurtua namazin se une një konë dinë një të mëjëtëm edhe nëse ju shkurtua pa kanë gjithë në rikëse edhe naj abizët koronit atëve sefër dhe ato në këmë kjerë porët e hëgjëllohë e hëgjire nëse
nuk kanë jetuar ti mo. E qartë pyetja juaj, falënderit për telefonatën tuaj. Tërhoq pyetja ankesat lidhur me ritualin e haxhit, jeni kompetent të flisni ju apo ka një adresë ku duhet drejtuar ankesat e tilla? Po, unë kuptoj njëri me kone shqetsum, po shumë e caktum, po na nuk kemi adresa kësaj pune. Domthonë nuk flasim për këtë çështje, mirë po më duhet me bo një koment pa tjetër, pasi që veç publik ishte kjo. U mënej që njerëzit bëjnë vlerësime mbi bazat ndryshme. Domthonë nuk pretendoj se organizimi i haxhit është perfekt, po mënej çdo aspekt, gjithmonë ka mundësi për përmirësime. Por nga njëre adresa e lëshimit caktum nuk është detyrimisht edhe të organizatori këtu antën. Nga se bëhet fjallë ka edhe për vendin e të Qipret, kanë tira sandore, kanë tira regula, kanë shumë popull atje. Mëndaj që nga një haxhilerë, për shambull, te organizon që autobusi më në kaqko. Unë i di kërë nga përvoja, dhe në regullë e ke buket. Mirë po që, ndodhë që për shambull autobusat që ata i kanë disponim, për shambull me u hargju, për shkak të numrit të madh, do tash duhet të prit për shembull 4-5 orë. Dhe ajo gjithë ato ja faturon për shembull Bashkisë Islame. Unë kuptoj që ai e faturon çati ku ka pagu, padyshim. Mirë, po duhet të më pas më tepër kuptim se bëhet fjalë për një organizim shumë milionsh dhe ndodhin këto lëshime, domethënë. E rëndësishme është që haxhi bëhet si duhet, domethënë nuk guxon askush me kontestu vlefshmërinë e haxhit. Dhe me dinëja që haxhia flet për ta nuk është pjesë përbërëse e haxhit. Domethënë haxhiu mundet me shku, më thonë, në Mekë, me kry haqin, me u kry, pe, po, me dinin farë, dhe kjo lidhe s'ka me haqin. Kjo është e para. E dyta, nuk e di, dhe më thonë që nuk e di se në ofert në haqit, ka qenë, për shumë, me nejt kaq dit me dine, e pasat nuk ka nejt kaq. Ka qenë ofert e përgjithshme. Pas të e ta ka vlesu mbi bazën e edhe orarëve të aeroplaneve, nga se nuk lenë tyja i me flitru kur du shti. Ka orare, ka atje, domthonë, mbetën çështet problematike, unë mendoj që duhet të pas më tepër kuptim. Nëse shohim që ka gabime, ka lëshime, duhet më drejtu në adresën e duhur, mirë po gjitha ato të jenë në mënyrë, domthonë, të butë, urtë, duke tentuar që më e përmirësu vazhdimisht. Unë jam i bindur që përgjegjësit në Bashkinë Islame për haxhin synojnë që ta bëjnë sa më të mirë haxhin çdo vit, apo ta bëjnë më të mirë, edhe ne si musliman, domthonë, që jemi, po mendoj pjesë e kësaj bashkë islame, duhet që të kontribuojmë së bashku për më përmirësu gjërat. Duhet edhe të kemi më tepër mirë kuptim. Të kemi më tepër domo mirë kuptim, edhe përgjegjësit të kenë mirë kuptim kur njerëzit kritikojnë, ti presin me domoni gjoks hapur në rregullë, shënoj gabimet, shënoj lëshimet, shënoj vërtet, po nomi për mirësu vitnashëm, po edhe popullit ata që shkojnë haç dinë mirë kuptim, të dinë çka kanë paguar, për çka kanë paguar dhe pse kanë paguar. Dhe gjitha këto pastaj më u rregullu me një diskutim, me një bisedë fillasnore, sikur të takoni vetë si musliman. Atë mënej që vërejtet mundë me qenë vazhdueshëm, se njëri gjithmonë po mënej shikon nga aspekti i tij personal, individual, çu e ka perceptuar, çu e prat, po jo që detyrimisht edhe ashtu duhet gjithmonë punë me qenë, mirë po mbetet që të plotësohemi njëri me tjetrin, mbetet që të bashkëpunojmë për me bë punën më mirë dhe mënejse me këshilla dhe me porosi punën bën më mirë inshallah. Sigurisht. Do të vazhdojmë me telefonatën e radhës. Alo, urdhrani. Alo, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Aleikum selam. E kam një pyetje pak si ndjesme për Hoxhën, po. Nëse kish mujtë me më vëmë një këshillë. Po, cila është pyetja? Në më martu me një vend martis. Po. Po, nëna burit kanë vjera, është Sehir Bozën. Edhe njerë lutem, së farë? Kërtova, kërtova, po. Po. Nëna burë. Po. Sehir Bozër. Po, në rejullë. Po, edhe kënotat e mija që e martu, jenë në atsoj, jenë një kesë, jenë të mupe e gjenëve. Po. Edhe onë kërë e martu, vëndë më gjithë, dhe të këmë posa dhënë në rëzhetë, edhe kërë e martu në atsoj, dhe të mune këmë një një parë gjerë në shpirë. Po të më të kolë, shpirë, edhe e si kërë të dëmë dhe të një të ajo. Dhe kom një gjallë në tisë, po më të këtë dyqysh në do se më do për shmime nuk për mojë. Po edhe një shpime jetu me atë nanën e burët nuk për mojë. Në disa të më
largon për i sot, si kur mu kohë, a i burës po bërë mu do për i mëmi, vetë po beson të mëmi edhe për diska, edhe për du mu mëmi që gjithë i dhe. Po, e qartë është brenga juaj, në shala do të meni një këshilë nga hoxha, falinderit për telefonatën të uaj. Të rohë qëfar këshilë e keni për këtë rast, për këtë problem? Kjo rast nuk trajtohet kështu në këtë mënyrë, nga së është që është shumë e ndishme, bëhet fjallë për një akuzë, që nuk po, nuk po thom që po e kontestojën e tash këtë gjykim të shikuesës të motës ndëruar, mirë po me gjithatë është akuzë. Dhe akuza ka nëvej për shumë argumente, për shumë fakte, e që në këtë rast është vështirë me i sjela. Do me e verifiku ose me arrit me vërtetu se dikush është sirbaz nuk ka punë leta, është punë vështira. Nga se ka pas raste kur njerëzit kanë akuzu njerëz pa fajshëm, duke qenë bindu se kjo është a lidhje s'ka pasë me ta. Kom raste të ashtë vëndshme, do në që ka ndodhë dhe rëmujnë familjen e t'ju në fatë kësështë, duke akuzu kështot për shaman nonë në djallit, nonë në djallit për shaman lidhje s'ka me këto qështje dhe është vërtetu se s'ka lidhje me këto qështje, duke mënu se kjo për ne bënë, e për ne bënë. Nuk du me hapë këso kutish, do në të rëzikshme që kushtet e që ka delin të apën. Nuk për maj faktin se ka mundësi me pasë shtu, ka mundësi me ndodhë, ndodhë kjo punë. Mirë për kërkan shumë, vëllaj, kujdes për verifikim, kërkan shumë kujdes dhe përgjësi për një akuz të këtilë. Pra ndaj, unë mënej që këtë punë duhet me të tu me burin, tënë, aj me pasë me kuptim, me si argumente caktume dhe fakte që realisht të bëjnë të arsyshme para burit të mpëse ti po dhe me dojnë për i shtëpisë. Pas me konë kjo, nështë ta një keq kuptim nga ona burit të nëse ti për përdurë këtë si një alibi këtë punë, sa me dojnë për i shtëpisë, me dojnë për i vihërës, a realisht s'ki këtu kurgjë. S'po thëmë që nuk ka, ka më zmi e pasë. Kënë djenë që e ki ti që po ndihështu me këtë zjarë të ndezur kërë je para saj, nuk dëmon që ajo është ashtu. Ka më ndikush që u ka më për jashtë, ju më ndikë kështu. Mendoj që kjo punë është shumë problematike, është shumë e ndihshme. Për këtë arsye mendoj që nuk duhet me hap derë për vezvese, për ngarkesa, por edhe kur bëhet fjalë për një akuzë me kon shumë të kujdesshëm, me pas shumë aty argumente, se një argument një ndjenje. A ke pa duke bër? Ku e ke pa duke bër? Çfarë ke pa që ka bër? Don sa e ke pa që ka bër? Ai kjo punë nuk ka pas lehtë këto apo. Edhe domon nuk ka lehtë këtë punë me e vërtetu, andaj edhe është rrezikshme me hap kësa akuzash. Bën sabër dhe shikoje çfarë mund të bësh me burrin tënd. Me bind, jo vetëm për këtë çështje, po thuaj punia më rahat, unë nuk po ndaj për nënës tonë, shërbej, hajde, mos shko larg. Tash nëse ka ndonjë arsye më nej ose një mundësi të të shkosh këtu. Mirë, po me kësa akuzë është bëgë problematika. Pra e kjo kërkon më nej që një tretim pak ma individual, ma personal, do një hoqë që keni kënë afor nëse njëni të mirë, shkollum, që i kupton këtë qështë, me aqu argumentet, që e njëtë si familje, është një prezur pak ma e fështirë, është problem kështë për mes televizionit, është na me upajtu me të, mirë e kitja e është sirë bazë, bënë e kështë, s'me i këtë me bunga se... Pa duhet një trajtim më privat. Shumë më privat dhe shumë më argumentus, dhe gjithashtot në këtë rast duhet e palet e mund dëgju, për shambull, se ti pa akuzën një pal, çfarë kam thënë e pal për këtë çështje për shembull. Atë është një proces më i gjatë, më i komplikuar, jo kaq i thjeshtë që me një telefonat tash duhet me pranu gjitha këto gjëra. Problemi është. Mirpresëm një tjetër telefonat, alo Orzrani. Ka ikur, atë lexojmë një pyetje nga mesazhet, thotë një shikues, a mund të falet vitri me xhamat edhe pas Ramazanit? Vitri mund të falet. Nga se ka transmetime që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka ndodhur që jashtë Ramazanit me disa nga shokët e tij nga njerëz të falë. Veçanërisht nëse kjo është më afër porulshmërisë, më afër ndikimit namazit e kështu me radhë. Ban më fal, por ka transmetime se pejgamberi sa është falë me Ibn Abbasin bashk namaz natë, nuk ka qenë Ramazan. Është falë me Ibn Mesudin bashk, nuk ka qenë Ramazan. Është falë me Hudhaifën, nuk ka qenë Ramazan. Prandaj ka disa transmetime që është falë pejgamberi me ta, edhe domethënë me Ibn Omer në është falë. Thatë Ibn Omeri kam qenë të motri me Hafse. Hafse ka qenë motra, motra Ibn Omerit, që i ka Omerit, ka qenë grua pegamërsëm. Thatë kam qenë shpeshe me bujtë të ajamën. Dhe një atër shu pegamërsëm mu falë, edhe unë jam që mu falë. Dhe kam qenëru, i kam dalë në anën e, kam qenëru në anën e majtë. Dhe në realisht du të me qenë në anën e djathë i mamit apën. Dhe dëmonë, thatë më ka ka përveshë, më ka silë, më ka qenë këtë pjesë ka. Ka qenë në namaz të natës kja. Po më tregu se pozicionin është, jo më angreveshin, po në kuptim të një lloj mësimi dhe edukimi ku duhet të më qëndru, ai që falet pas imamit apo. E ka qenë natën. Ka shfar me Ibn Mesudin, thotë Ibn Mesud sa gjatë ka fal pejgamberin, ka këndu këtë tregon sa gjatë është fal pejgamberi sallallahu.
sallallahu alaihi wasallam. Dhe më nëse ka argumente, nuk duhet të bëhet katërdit vazhdueshme, por nga një herë kur ka arsye, kur ka nevojë, e nini vetëm më mirë, nuk prish, por veçanërisht kur është në ambient familjar. Po. Të rrezë këtë arritëm në fund të emisionit, sonte falënderit që sonte ishim ne. Faleminderit për tjetër gjithë sekuzve, lutem Allah që të na jetë tarët e dobishme dhe të na bën në shërbim të asaj që Allah është i kënaqur. Amin. Atëherë të nderuar teleshikues, ky është emisioni i sonte lidhur me fillimin e procesit të mësimor dhe vitit të ri shkollor, ndërkohë ne do të takohemi sërish inshallah të hënë ardhshme. Deri atëherë selam aleikum dhe miropafshim.